Deputetja e Partisë së Lirisë, Monika Kryemadhi, ka hedhur poshtë akuzat e Kryeministrit Edi Rama, duke deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me financimet ruse. Monika Kryemadhi nuk ka patur dhe nuk ka asnjë llogari bankare jashtë territorit Shqipërisë. Dua t'ju konfirmoj se nuk kam asnjë marrëdhënie biznesi jashtë territorit Shqipërisë, si dhe nuk kam qenë kur aksionere në asnjë kompani private, as brenda dhe as jashtë vendit. Por akuzat nuk përfundojnë këtu. Gjatë një deklarate, ish kryetaria e LSI ngriti pretendimet se Rama mund të ketë përdorur shërbime të izraelitit Tal Hanan për të prodhuar fushat shpifje kundër saj. Ka disa burime të cilat i besoj, më kanë krijuar bindjen se Edi Rama, shoku i ngushtë i planeve ballkanike me Aleksandar Vučić, mund të ketë përdorur të njëjtat shërbime të izraelitit Tal Hanan për të prodhuar edhe fushatën e shpifjeve kundër emrit tim, që ka xhiruar në gojën e qeveritarve dhe mediave të lidhura me të këto kohët e fundit. Për Kryemadhin, fati i kreut të qeverisë nuk është i bardhë. Ndërsa për Edi Ramën, tjeni të sigurt se ai e di shumë mirë se çfarë pret. Në një postim në Twitter, Kryeministri Rama kërkoi verifikimin ligjor në lidhje me financimet të mundshme apo pagesa të dyshimta nga kompani offshore të kontrolluara nga biznesmen rusë të naftës, ku sipas tij kanë financuar Monika Kryemadhin.